Në konferencë, sot të shqyrtua projekt programi dhe projekt kalendari, si dhe do të miratohen pastaj sot në seancën e parë që hapë sesionin e ri. Kërkesa jonë ishte që nuk ishte parashikuar prapë në kalendar, ishte që të futej dhe rezoluta e Partisë Demokratike për rezoluta e paraqitur që në seancat e fundit të sesionit kaluar, për heqjen e dekoratave të ish kriminelve të nomenklaturës komuniste. Ata edhe njëherë justifikuan si që ndoqët në seancën e fundit me faktin që është Partia Socialiste që ka paraqitur një projekt ligj, por për ne ai projekt ligj nuk i përfshin të gjitha kërkesat e rezolutës tonë, dhe sidoqoftë, përderisa është një rezolutë e paraqitur prej nesh, ajo duhet votohet në seancën e kaluar. Na u nxor si shkak dhe njëherë fakti që gjëja nuk është paraqitur zyrtarisht, megjithëse ne e paraqitëm në seancën e fundit rezolutën. Sidoqoftë, ne do të bëjmë edhe një herë procedurën, do ta paraqesim këtë rezolutë që sot në administratën e kuvendit dhe të presim të votohet. Çështjet e tjera nuk se u diskutuan. Po për sa i përket komisionit për çështjen zgjedhore për aty ka mbetur vetëm paraqesim emrat, emrat tonë janë gati. Kush janë këto emra? Po sigurisht ne kemi në komision do të jetë si bashkëkryetar zoti Bylyk Bashi. Pastaj antar do të jenë zoti Ristani, zoti Stazimieri, zoti Alimi dhe një antar i takon Partisë Republikane.